Ky emision mundësohet nga Podravka. Mirëmbrëma shikues dhe mirë se po takohemi me epizodën. Cila epizodë vjen e sota? 6-ta, 7-ta, 8-ta, 9-ta. Bukolla ka 9-ta dikun. Me rëndësi shikues, sonte do të gatuhet një recetë që na pëlqen të gjithëve. Edhe ata që janë vegan. Haj gare, sonte kemi pul, kemi kofshën e pulës të mbushur sipas dëshirës. Mirëmbrëma Ernestit, mirëmbrëma Vesës dhe mirëmbrëma Lulit. Në këtë epizod, shikues, po triumfon Vesa në epizodën e 6 me 21 pik e para, Luli me 19 pik i dyti. Ndërsa Ernestit që shbore. Ernestit jo shumë lërmenja. Ernestit jo shumë ljarë, shikues. Sot i kumë. 19 pik. Sot du mi spre thikat edhe me fitu. Me pulën a e keni gjolla jo? Pulën e kena trajtu që një ove kena bërë të levëndë për trajnime, që sot më smena korit, sholla na pështon me ftyrë. I sholla. So e konsumon Vesa pulën? Shumë. So shumë. Po thonë, edhe na i ditë buna vetë pulë. Pak, pak, pak. Shumë, konsumoj se fitnesi e donë që ashtu. Po, une e konsumoj pulën, po dhe ka nere dalë edhe ushqej pulën. Se për me hongën është me dhonga. Qa i e pulës me hongën? Qa i e pulës me hongën? Qatë mesin, troshat normal. Qatë o, dhe më pull për tiki-tik dhe më pastaj, oh, la, la. E shikues, tash, një recit shumë e leta, a ka ma letë se me marë kofshën e pulës, me pastru edhe me mbush si pas dëshirës. Dikush ta mbush sonte me patate, dikush me djathë e spanaq, etjer, etjer. Por kush fshiet brenda atje? Para se zbulojmë brenda, mos harojmë që fibula dikë dhe ta qoj në pushim një jo që i mbeste. Une për sërë. Dhe janisa me në tu. Dhe janisa me në tu. Une për sërë që mund kish pas hije. Se t'kish pas hije? Fotot këti baj dhe qysha dhe dela të fibula posht. Para me noa. Gjina me lona. Tush me lu pak ma larga. Ane, ane. Ta që kanë me qita të. Halon? Valoni kështë atë në mjestit me alshu që të rund. Jo me alshu i, jo. Më falë, a e fullat madhe, me nuk është të... Me fitu, po, me alëshu, ja, se efte ku marë me fitu, po të kalëzaj, asë njerë se këmë dhënë. Shikues, pa humbur ko, pasion e profesion që mësohet nga Podravka, mësarën e nga e gjeni në YouTube dhe Facebook. Jemi live, ka do që në ndishtëni, do të hapit kjo dirë tani dhe në studio të apresim një person i cili e donë shumë muzikën, së do mos zhonrin e rokut, por, për pare, e kënëm popullurë që në... Keldin e rotë. Albi Gjepa, shikues, mirëma, mirë se na erdhe. Gjeta, shumë falim dhe. A e thash mirë, edhe në rukën, po për pare, për gjep, dush me bo popullurë. Gjumë s'ki rajt, heq. A s'kom rajt, e? Sa e dujna popullurë, në arë? A e dhe në qysh, na e në rritë, unë jem prej vogël me popullurë, po zdi ka o, jem orientu ka rukën, na unë me vesë në Shqipni, kena studiu edhe... A ne ju ngoj kërë oku ma shumë, po ku u këthim këne, ba djava, s'ki ka ik. Hajde një refran shpejt rock. O, ku m'ki zonë, gusht i kom harru se këtë... Hajde, hajde, shto ku bësh kërë. Ja, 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 ja. Hajde, hajde. Këta mamën e kongë. Sweet child of mine, që shumë kërë i dëmek. She's got a smile and it seems to me, remind me of childhood memory where... Ua, hajde, hajde. Ese fandit për këtë knasisë. Jo, jo, hajde, hajde popullore, stash. Kjo është interesant. Ese mas nëjtu kënë. Jo, jo, hajde, stash. Qërë zakonisht. Hajde, qërë, hajde, stash. Hajde, stash popullore. Napoleon. Omer, duhet me pagu, duhet me pagu, ja. Po, të paguja, e. Napoleon këna. Napoleonin? Po. Ku shkërcen Napoleonin, e ku shkërcen Napoleonin, Lucia bashkë me Londrë, hajde të bubona Londrë. Hajde, hajde. E këse, sa e do në ushqimin, Albi? Ushqimin e du shumë, për të kalëzën pesha, shtash jëm hi djetë se... Okej. Ama jëm shumë madhërus i ushqimit. I pulës, së më të kemi pulë. Që një 3 muj vesh pulë jëm të hongë, edhe brokolli se të më nëmë. Edhe tja? Po, në bo djali mirë. Mirë po, e du shumë ushqimin, ama e kom fillu me jetu shëndetë që më pak. Okej, po më pëlqen. Kështu që besoj që
Edhe i marrë mi a fitu lojën, si në isha të thonë, jo, unë kam e fitu ashtu. Në anë, që ta sheshe një kushin mrena, ta na ju ka alëzoj. A na ki pru pullat e Gjakovës, ajo? Së te kem fitu, hejt. Hejt pullat një sejen. A në ka ndalëm Gjakovës? Hajde, sukses, e shkote vejtë. Hajde. Ja, me fitu, heq. E ta një shikues, do taftojmë shukun e Lulit. Na kënaqim me shuk Lulit. Na ka ardhë nga Novo Bërda, me profesion është arkitekt, quët Gantz, na po na vjen me dy kavanoza. Dhe në Rama. Rama. Vasis das. Unë e ko marrë sonte me hapë zyrtarisht sezonin e Turqive. Oh, bravo! Pos që me përkra Lulin, me hapë sezonin e Turqive prej Lura Agroturizm. Na kultivojmë vetë, i kemi sera tona që i bajmë perimet edhe si vjetë kenemi provu turshi tona. Këtu turshi, asë ke pru ma shumë kavanoza, me pru dhurat, me thonon, që se te i donë turshiat. Atë burën e madhe e kam kërë. A i kin kërë? O, super. Kjo shka është kjo? Kjo është salat me karot. Turshi. O, super. Edhe do të mbush një pullën, që që do të mbush një pullën zonë ta? Pullën kemi me mbush me djath, me kashkaval, me pak purdha, edhe turshit jo në veç shoqëruse të pullës. O, lol. Apo ki punë? Dhe isha me komuniku të shka me Ernestën, më desh një metodë, kështu me hika telefoni, edhe mi aqunë një mesaj, dhe isha ja qova recetën marët, i thash lezaj e mitë. Sonte, a fitoni a humbisni? Të sot, si të keni mi dalë? Ernestën e kemi klient, të restorani jonë, mirë po sonte e kom këndërshtarë, kështu që... Po e vërtet. Dhe në shia i shumë, kështu që nuk dyshoj që ka me bo mirë. Ernestën, dhe që ka me hupë, do më thonë, bravo, qaj, qaj. Është koha që tëftojmë tëftuarin tonë të fundit cili përfaqëson sonte Ernestën. S'ka bre njeri ma energji, dhe më thonë, une me uanku me thonë, jëmë lodhë. Kure shihni atë, zdi. Më dhëtë me hi nërë qarëshaf. Shqis për shëndetën gjithisat. Drejt. Drejt? Okej. Kanë thënë për... Anën kanë thënë që është me e bukra në Kosovë, me që kanë thënë që është me e bukra në Kosovë, unë e konë vendosë, me ja vendosë sonë të brezin e zi edhe me bëdhe me atë forte në Kosovë. Qa mi bjenë kjo? Që je edhe me e forte, prej sotit, je edhe me e forte edhe me e bukra. Am del fatë? Ja. Asë më dërrua. E ka belin o për dy kolona. Të lutëm. Mirë se na erdhe, Anton. Mirë se gjejmë. Me Antonin kemi pas x intervista, edhe gjithmonë thos të kur kime mftu bre të emisioni kuzhinës, kur për ndryshë shikues para 8-9 viteve, kam hangër nga duar të Antonit, pregadit shumë mirë ushqim. Si djetë, sonë të ndërshtarë nesë dhe edhe i pare shikues? Po shpesëm që i do fitojme dhe sonë të edhe pse kemi konkurencë shumë të madhe. Apo thua? I kemë dy mundësi. Anton, i kemë dy mundësi, një të kuzhinës, tjetërën gjudo. Ma të fort jemi, tash për kuzhinë tash shofim, edhe konkurencën e kemi. Si është e mundër që aq i palatë shumë, gjo shumë herët, nuk pojnë dalë ushtrimet, plusën polici, plus me trindë, plus me shirita, ku këtë energji, edhe, ka shpesh që janë kohën, do, o, për më bëjmë qëtë. Në para co ditë jo më rapë për biciklete, e kom fluturu kamikas, po shpesë që ndë njera nga shtepit aty për rrethe kanë kamera, se deshëm e nëzirë gjirimin me po që farë fluturimi e kom bë, edhe... Osta... Nga mata instinktën, veç për parë, Mr. Miyagi është... E tash, deshëm e fërën që të gjitha gjera që i bën njetun, i bën me dashuri. Jetë i boni, dhe se... Dhe thot, sportin, ledzoj, ushtroj, gjithë shka që i bën, bën me dashuri, për të atë syrë suksesi i arritjeve të mija. Mirë se nga kjo artë, suksete me nëjësën sonte. Faleminderit. Shikue, si që do në tradita, është momenti që kandidatet në mësafirët t'i lojnë duar për shamponin, orësë t'i pastrojnë me salvetat bora. Mos të harojmë, ETC-ja është marketi mëj madhë, marketi familjeve tona, i cilin na mundëson që edhe në pasion e profesion të gatuajmë produktet më të mira, e më të lira e kemi edhe ekstra frutin me pëmët dhe përimet më të festa në vendin tonë, tash më kanë filluar që biznesin e tyre ta bëjnë me free delivery për të gjithë ju, se s'keni ko me shku deri në Extra Fruit, Extra Fruiti vjen të kjo, e numërin e telefonit e harova, veç pak ma vonu atë citoj edhe numërin e telefonit. Unë përlargohëm duke dëshiru suksese dhe, mendis po presta aprovoj pullën.
judistin. Hej, me vetë judistin, qysh mi a thy nyjët sësoj? E qysh e patë, a? Cena, do më thonë kështu në... në e dini harakiri. Si ha policia konzervat. A? Veç troket në tosë, sot hape dene policia. Anton, leje këto. Shko kryu në i pun tjetër të këshit. Merë nëj, nëj. Shko merë ju diçka se na donë. Mama unë e vazhdoj. E pastroj. E qita kretë sot, asë në qështë. Shka të mërë? Pa të më shko atë ndugoj tonë. Ndugoj tonë. Likure në, geni lërgu. Po mërë se spisë, se pëse me në shpëdojmë. Jo, po nuk hajtë. A, ka të vynë likura? Jo, po nuk hajtë me te. Po, atë më qështë hajtë. Do e meni notën e do pastaj. A ti? Po e kemi shefin e kuzhinës, vi dëshërë me ditë, shefi kuzhinës. Thonë shefit kuzhinës marë, ma e këqit ashtë të të zami e ishkon. Pum troll i trash. A ke pa të të shupin? A mund është me athu jashtë atë se pulles? A ke ble, a ke marë me lek? Asionën. Me ditëri. E konfitu. A pa të në kjo me pulla, ako. Me pulla të ako. Përdra, ma kanë marrë qekonin. Ta kanë marrë qekonin? Po, qekonin marrë. Me qëllim ta kanë marrë? Po, vishë me më bëhë këmë... A, se këmë marrë një. Ej, fenomenal jesëm. Aaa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 a
veganë që këta gjenë. Kofsha e pulës shikues që nga që mund tu po duket si file pule, jo kofsh pule. Ata e kanë... A, Anton? Këtë pules dip se velip. Unë nuk e dip se velip që kanin ti mund me re vetë. File pak mi bërtit kjo vetë shtypët. Anton, sa na merku pregaditja e kësaj pule në këtë mënyrë? 30 minuta. 30 minuta? 30 minuta. Sa thel pudre ke prej këtu se përna shojnë shikueset? Një 5. Falova, në jashtë. A, që bravo. Sa të dhe shumë, shumë i vodhe. Shkojmë, Anton. Sa sekonda e vrisë një pulën? Nuk e prejtë heq. Jo, e rrahni pulën, e rrahni. Sa sekonda? Pulën ka zhë dhe disa sekonda. Disa sekonda. Ernest? Urna? Si po shkon puna me biberin e zi, qa pishe domateve? Krip, biber, zi edhe origano. Edhe origano. Suksese! Hajde, Albi, as piknon pule sa? Po, le kështu i knu, pas po akëtan. Hajde, hajde. Pra, agon pule, aici. Hajde, përpujnë atë njerë. Më volëndori, e të rrita. Ishtë arru po nërvës kë, ja nisi tu e re pulen me që keq. E pas ka sa ka tu, shikus pule, që rrën e qaj kam. Alo, e që Albi, shkaj ka dojnë me dojen? Do të mi pulë, kështu Gjakovarski se. Se, ona ka shpret... A guzoj me qelë, qëta? O, që të guzoj, nasi jena Gjakovar. Kjo ke e fort. Që që kënoj që pulles ka Pa më në me dollë, pa me që të ehtë kjepë, së dhe i këmë va pullë, së në aki me dollë, vëshë. Sa minuta në merë vesë pregaditja e kësaj pulle? A me vritë, së bëdija me vetë albin aty? Dytë ka pak. Dytë ka pak, ka sa minuta? Unë i dheqë, unë i dheqë, 20 minuta, bolla. Bolla? Qa pishet? Jo, duhet 30 minuta me... Du me marinu pak me kërri, me... Me kërri, bravo. Me qili edhe me... Jo, jo, sa po të vyjnë? Kë shqit në dërkull po vyjnë në amonë. Po bre pesha. Pa, laj... Janë shumë gjelos për ne. Shë të ma këshyrë vesën. Albi, po duke shumë me rakli i kuzhinës. Kush fshijet pas kësaj, si? Kalzoj, Albi. Pra ditë familje? Po baba ka pas restoran, edhe jem kona si Ilte me Gjije që kom najtë në kuzhinë shumë. Ilte me Gjije, o që amë të qaj. Sa marë falë që kom për këtaj, ata ashtë të se dëtë në kush. Me Gjije është asi... Qaj vjen i të me? Ta është të dhe gjitë një gjallë tjetë. Jo, se ka di qaj vjen. Asë dhe? Prej, jo, s'ko. Asi me lepoke që rrinë në kuzhinë. A, qa është të po? Ilte me Gjije një madhë, vetë se di që pa kuptimi ka. O, kom pas qef është edhe një shok shumë i mirë, se e në rritë në bashkë. A, sa mirë. Në konë në shkollë së bashko, mas ne këna vëzhdu në The Voice of Albania së bashko. Në më thonë, këna gëgja një rëktim së bashko. Se kështë shok. Edhe sonte jemi së bashko. Valoj, saj, në konë bashkë e këna dalë në banë, për më vjene natë një shgjën një sonte. Ja, edhe suksese. Kanë dhonë fjallë forta ata. Qësura Ernestin te për serioza atje me Antonin. Ernestia, që është gjithë botë. Era borë që borë rëna. Rëzik! Nga më këtë kamera. Rëzik! Gjenë të, si përshkojmë punat?
Mirë shumë, po lulim la vetë. Lule, ku lule, që lule? Lule në kërkem të ulleve, po... Ulleve? A bën pa ulle? Bën. Bën edhe pa ulle. Ma e mirë bëhat pa ulle. Ma e mirë bëhat pa ulle. E freka i dhe ulleve. Turshia ta losi kisila, a? Turshia. Haj pak ma më më kemi problem. Turshia na vinë fund. Lule? Aha, që kemi? Qysh po shkojmë fund? Mirë që dola me shku me investigu që atje diçka. Aha. Pa sukses, a? Nuk patëm sukses, po ne jemi po mduket. Okej. Okay. Po shoh hudrën, çepën, patatën, limonin. Edhe hudrën. Shtrot pita çka s'po shë. Hudrën, këpurdha shumë gjana. Po këto kemi përdorur për mbushje, këto kofshë që kemi hap. Është i raport që hap kofshën këtë fund? Për zonën që atje. A ishtë interesant, se po duket si file pule kjo. Sepse, dërsa kur i kom thonë shikuse që të mbushim kofsh pulin, sa dhe ta kanë mendu që... Sfida është me ik ashtim, po na këshërëm një video para prakisht. A, sa mi? How to debone chicken. Okej. Kjo është rezultati? Largu më ashtim, kjo është rezultati. A jabë rusë pulis? Po, na në restoran e pregaditim pulën e fshatit. Okej. Edhe e bajmë në tavë me perime, me orez, edhe bëhat shumë e mirë. Sa e sile një pulë fshati sonte, shumë të si ashbre. Jere në arshme këtë. Jo, pulë ashtë e gachme. Pulë ashtë e gachme, i kena ato të gachme që kena marru në restoran. Jere në arshme, me pulë edhe anë ko me prej pulën, fillimisht. E kena me gafu. Super. Sa minuta merko pregaditja e kësaj recite? Se që ku së përnashon edhe ju intereson. Një orë, pra përsisht. Një orë, sukses, e mësë markone juve. Ata. Edhe shikues, është momenti, s'po dija me këshyra ne, a këto? Ku kamera? Këtë shumë kamera, shikues. Është momenti për vlogun e partë marketingut. Mos harani, pëlqeni faqën tonë e Facebook dhe Instagram, pasion e profesion. Keni në kokë ndo një ide, ndo një recetet që keni dëshirë të gatuajmë këtu për juve në format të ndryshme, sepse në gjithmonë them një recetë, por realisht tre receta, sepse të tretë, po e mbushin ndryshe kofshën e pulës. Po shkojmë i blokun e partë marketingut, mos ndroni kanalin. Kthehemi shumë shpejt dhe do të shohim se si po shkon procedura në kuzhinë. Po më pret sot shnia sot, për me dal me pije, për me dal me pije, aman. Hale dhe shqetsimet moj, ti mys me rakije, ti mys me rakije, aman. Se jam qun tirone moj, për shpje shoshnije, me shaman ku, sa ka shtë. Po shtë po më në nërvaz? Se jam qun tirone moj. Rëmoj sa t'lutna. Ashtë ti me knuj herë, mas nëj dyti knuj. Shumë është në stres. Albi, mos i prek njerë. E, atë mërë ti. Mu kësi jem shikues nga bloku i pari marketingot. Mu ka bukje e full me këto si vjersha. E në që atëm ka njerëve të me vetë në shpe, të më garantë që kusit më përqeshë në shpe, thonë qëra, ona, qëta që ka me thonë qështë të dëdëdëdë. S'kom qare, s'kom qare, sepse mos të ishin këta, nuk do t'ishin mas ne. Përshëtu që jam tek marketi më i miri, marketi familjeve tona, me qmimet më të mira në tregun tonë, i cilir na furnizon me produkte që gatuhen në gjdo epizoda. Kemi flojilin, kemi patosin, kemi podrafkën, kemi shumë produkte tjera. Kemi dhe ekstra frutin shikues, si gjithë një ekstra fruti me pemët dhe perimet më të freskta në vendin tonë, të cilët i gjeni në rrugën B dhe C, e së fundi ata vinë edhe me free delivery në biznesit e tuaja në numren e telefonit. Mbajni mend, 045-133-222. Qyqet United, veç ju vinë produktet që juve ju nevojiten. E tani, se keni po sot hala Gjulion. Veç po hanë. Edhe ka thonë. E? Ja, ko me fitu ka thonë, une veturën këtë Kia S-Tonic nga patosi jasko. Kia në 2.0, apo është GT? O Gjulio, po fitove. Qëfar do i bësh makinës që kete shpia?
Po, makinës e ndrojëm. E kam pik dobët. Okej, çfarë do i bësh kësaj? Po fitove këtë. Edhe pse e kanë ngjyrë një soje, po se ndrojë dot. Po fitove këtë. Kurse këtë kam e bosi puna saj. A do ta vë? Do ta shkatërrosh. Do ta shkatërroj. Hajde, do Julio. Dua të loz, ta shoh çfarë po fitojmë. Julio shikues nuk luan, ky loz. Hajde, Julio, loz. Po nga që jam i vogël edhe dua të loz. Hajde. Do ta shtyp bështi, inshallah po ke fat. Un kam gjithë ditën sot vetëm. Hajde. Jam tujra. 2 3 Hai. Provo herën tjetër, garant. Jo, fituam duket. Luaj përsëri. Shikues. Julio po luan gjithmonë, un thamë Julio, po veç po humb. Jo, shikues. Të gjithë ne që ende nuk kemi fituar tani asgjë, edhe ne jemi pjesë e lojës së madhe të patosit, pasi që ne veç jemi futur në lojë. Dhe është problemi i madh, gjithçka do të jetë live dhe tërheqja do të bëhet publike në TV. Bën një ujtë mua, Julio. Jo, u kam një javë, vetëm një javë, vetëm të ble patos, edhe prap shihemi tek ajo e finalja. Super, shi... do ma bësh supën time preferuar? E di supën e pulës, e kemi... Tini mini shikues nga Podravka, 3 minuta, supa instant, është koha e supave, është vjeshta, po vjen dimri, është ftohtë. A ka ma mirë se... Që që nga mbronë edhe nga griprat. Qajnë e Podravkës, kësja këtu ki kemi qajrat me ambalajën ma të rejë, sa bukuri. Edhe shije shumë të reja. Edhe shije shumë, shumë të reja. Keni shije, si keni provuas njërë, edhe fini mini. Diri sa Gjulio të ma bënë, këtë kjo gati është, ke që e bënë për zi, e? Gati, veç 3 minuta edhe... Une që apo du me bëtë qëtash, une ku gjo... Me qumshin vitën. Vitën, që kemi burimin e jetës, burimin me vitaminat, kalcium. Burimin me kalciumen, burimin me dashnin, me produktin me cilin gjdo dit ne hapim syt. Dikush e bëm kafën me qumshtin vita, dikush e bëm për sheshin, e dikush e pin edhe kafën me qumsht nga vita, e ketë gatshme. Kjo është për ju që thoni, shumë e bu kafe. Apo për mëngjes pak të rësher me jogurt që është speciale fare. Është spektakl, me ndoha se të duash spektakl. Po pra po e kam druk të spektakl të shika. E kam... Ne po ullëm këto një minut me Gjulion shikue. Gjulio, pëse vendosë të kofësha pullën së në te? Po... Se ne Kosovë hajmë shumë pulla që asë puna. Edhe ajo është një fakt, por këtu konsumohet shumë filet o pullës. Po e vërtet. Ama në realisht, me shish me sh kofësha. Mundemi të bëjmë edhe një... Si fileto mund të bëjmë edhe një kofsh. U befasova sonte. Shije shumë më mirë se kishin hap edhe po, e kishin vrap, pra e kanë shtyp. Si fileto po. Dhe e bën role e mbushin. Është shumë e shpejt mund të bësh në shtëpi, mund ta mbushësh me çfarë duash, me perime, me djathë të ndryshëm, mund ta mbushësh edhe me produkte të Akos, salcitë të Akos. Ne një recetë sepse të ndërhyva më fal. Po. Sepse gjithmonë kam pregadit kofshën, o e kam zi o direkt në furrë. E vërtetësh. Kurse e ndë nuk e pash procedurën shikues të kam pa, me zis pres ta shof si bëhet pra tërheqja e ashti, dhe si bëhet hapja. Ka dy lloj mënyra, shof se hap në fillim dhe e pret, hap vetëm nga një në mes, pjesa, e pret me thik. Nga pjesa e poshtme, jo nga pjesa e sisme lëkurës, sepse si që ditë ka pjesën e lëkurës, nga pjesa e mbrenqme, hapet, nxirret kocka shumë kollaj, ka dhe mënyrë tjetër që ti jep një zgjerje të vogël edhe pastaj arshti del shumë kollaj, është më lehtë. Por mënyra e parë është më e mirë. Kështu që mundemi me kombinuar me çfarëdo lloj mbushje mrena dhe është shumë e shijshme. Jashtëzakonisht shumë e shijshme. Tani ne po hajm çipsa shikues, edhe çipsa edhe supë. E thashtem kamera që të kthehet te kandidatët ta, sepse janë afër pregaditjes. Afër jo, do të futen në furrë tani ato, po. Për një 10 minuta besoj se janë gati. Jemi gati. 15 minuta shumë e shpejt si pjatë. Si ti përshëndes të shikuesit? Tani përshëndesim me marketing. Jo. Pse? Ka marketing, kthehet kamera te kandidatët. Po mira u kthye. Ne u kthyemi marketingut. Ku ki pani si marketinga si kemi Julio? Duhet me bën që marketing. Jo, më Julio, atëherë do të bëjmë emisionin 3 orë. Po e zgjasim me 3 orë, pse jo? E zgjasim, pas sa zoti mos na lënë atë atiko. Ku do shkojmë ne pa sponsorat tan? Ku do shkojmë ne? Në Adriatiku tani na shkruan. Po, në rregull. Po, kemi emision këtu 3 orë. Ne ti e di që ne duam shumë sponsorat tan. Ma sa zoti, unë e tham pas sponsorat të thotë dikush valla folti për sponsor apo çish bre mos më fol. Po të mos ishte sponsori, ne nuk do ta kishim këtë emision. Normale. Nuk do të ishe as ti e as kush. Nuk
përveç kolegëve që po na filmon tani po na gjithë. Përveç këtë fakt është edhe diçka tjetër që pse sponsorat tan kanë dhe produktet lënë në bazë kuzhinës. Kështu që na nevojiten. Tani e zgjatë faksi tepër. Po, është e vërtet. Por pas pak. Shifemi më vonë. Now, so good, so good. I got you. Woo! I feel nice, like a sugar and spice. I feel nice. Këtu, këtu, farë, ere, qëfarë, ere, ta hapim anë të... Ta hanë keqë për e. Pa, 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 pa. Zho dhe vetën... Këtë kamera po thot, u, qëfarë, ere. Shtau të dikëm, bas. Edhe për... Ju lumë që nduart. Prit, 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 Anton, Anton, më falë shikues, nuk ka shanca që kjo pjatë është pregatitur. Nga Anton, pësa nga unë? Ernesti. Nuk ka shanca. Ti mund me thonë nuk ka shanca nga Ernesti. Ernesti. Kështë të thonë nga ju të dy. Ja, oke, nga ju të dy, nga ju njëri po. Në kanë sjell nga restorani, në kanë sjell nga restorani. Julio, më falë, a, Julio? Pullën e pashtë dhe më pregatitë realisht. Këtë ide do të avjedhës të restoranti? Jo, se këte ide unë jo dhash. A ti a... Jo, për të mbushur pulën e kam dhe. Anton, shumë e bukur. Mirë për duke, tash të shofim shirë. Lëmë familja që të kohë, Anton, se e di që pregatit edhe në shpe. Jo, lëmë që nduar. Respekte. Jo, lëmë që nduar. Ernesta, kemi shtu di qka? Jo, po më nëjë, nëse ka në isen më shtu në këtë pjatë, shtojmë, po s'po besë. Era shumë e mirë, po vjenë. Pa, pa. Ka lëshmëri erzesh, që janë erzet nga Podravka. Që japim të shije kështë mjë. Maestro dhe maestro. Maestro, edhe maestro. Shifemi pas pak. Urojmë të ashjeni. Falënderit. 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 Ha dekni. Si dush, s'ka u blim. Vesa Albi, bujrom. Ha dalëzi. Bujrom. Ajde ta kalim kret, apo se shua, si është. Ajde, bujnja qashtu, Albi, bujnja qashtu, bujnja se s'ka kop kamera. Do t'ja qesim flakën.
Kri ka foj shumë. Jam ka mundona me marrë më të mirë. Sa shumë pula me hez vet. Stash edhe akoma të du, flak po më dhe. Knoj, knoj, hajde. Mroma, përshëndetje, që stash edhe knoj. Knoj, knoj, shumë, abën. Hajde, knoj. Dojë se du të mi marrë dalë. Ka pa gabimin që të ashtë direkt. Edhe një mbrapsh, edhe i që ato stikat. A, se la shumë se desh i kjo, po. Du të me jesh stikat se... Ja, unë mërburë se ti dush me qeni menqër dhe me prej me stikave. Jo ti, po klienti për më ndonë. Dolaj, se shimën, që rrë. A dhe shakina një problem. Ta shumë si prej. Izolimi i specit për shumë për fundë. Kalzoj, ku i inspiru për këtë dekor të pjatës? Kalzanit të në. Antoni, i kishar me steme me më Shqiponje këtë më të më të mirë. Ti unë ta këmë bo kraj në Shqiponje, së të më shë. Me karot, po s'pat karot ku që se... Vetëm një kraj ke bo, se ti dhe me shkina. Po, vese i pas ka tre, po, se vështu është. Ka shkoka mërë kja, kur të të shqiponja në alta të bjeshte e shilë të poshtë. Po. O, Albi, hajde tash. Hajde tash. Kërkojnë produktet. Kërkojnë ndjesë. Albi, s'ko të që kamera, këte o, Albi. Hajde, fali kamerës. A dhe me përdoj kamerës? Jo, që pëtalo ty, masi unë e bona krejt të tivis pjego. E pak spec mrena, ka qkaval. Shre kamerën visa. Ka qep të kuqe. Qa pa tjetër? Qas kërë nështim. Nese, qime pas pak? Për sosin nuk garantaj se nuk e disha ka bovesa. Për shut ka, për shut. Musë më fuqë. Se keni depiluar i që bërë pullën? Se keni depiluar. Jo! Ma im ledhe o Albi këtu. Qime pas pak, o Albi Vesa? Seriozisht ta? Jo zdi. Hajde, e po, nga për e ka. Depilum. Qikues për e prisim edhe Lullin me gjendë, se një në zhdu kamera, lypeni Lullin, lypeni Lullin. Tu e këshyri jena, më ka shumë largë. A jemi gati, Lulli? Besoj për një orë është gati. Një orë e gjysëm. Restart. Gjente. Këto i bojmë pa shtesa, do me thonë. Janë krejt veç kanë ujë dhe krep, kur gjë tjetër. Gjente. Kur mu më pëlqenë diqka, thëmë shumë mirë. Kur së më pëlqenë, e thëmë troqë. Direkt është. Këto tërshia, dush me i matë e restorani. Sa do të pikantën. A do gjënë? Pa pikantën. Si janë pikantën, ve ku din te, pikantë. Kjo është pak pikantën, na, Kosovë, në që pojna djekëse. Djekëse, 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 ta djekë pak, po. Tërshia, film, bravo. Ta s'kushtë. Andere. Një kavanoz, ta shky shumë kavanoza për restorani. Po, unë i thash... Po, e bonëm një marveshje, bashkëpunimi. E tani ikni, se e një vonu. Rangu i tërshi. Shikues, nga ka njëllë pulle e fundit, të pullën e fundit dhe të hajmë prapa kamerave, dhe të shkojmë shikues me blokon e dytë e të fundit. Fundit të marketingut.
kush do dalë sonte, i pari, i dyti, apo i treti. Ishim super pjata, por sonte kemi edhe super lëvizje. Bam, bam. Realisht. Pak gabime. Pak gabime tek tre pjata. Cilat ishin? Hajde e nisim me Ernestin edhe Antonin. Cili ishte gabimi aty? Nese, ajo pilaf ishte, po në qofë se vendosim pak më të lëngshme, do ishte akoma me mirë. Ta ne s'kam bo risotto, kam bo pilaf. Po pra, po pilaf i bote edhe pak me lëngshme. Ket pak... Bote dhe kështu. Oke. Okay. Hajtë. Domatet oke, okay, po mundet edhe t'ishin bushur, sepse vetëm ishin vendos pak djatë sipër, domos ishte per domatet ashtu e plotë dhe ishte vendos. Asnjë ishte pjek shumë domatet ashtu që janë. Po. Pulas nuk kam koment. Spektakël thot Julia. Pasaj tek pjata e Vesës. Vesa dhe Albi. Albit, qimet edhe stikadentat. Stikadentat ose... ne thojmë rëmojs. Se shkërdysë të dhamësh, se një sërë. E, ashtu një që. A pa kërdysë? Edhe Gjulio? Se këtu e kam dëgjuar. Mirë. Në Kosovë. E pjata të retë, Lulje dhe Genci? Edhe ajo prap... Turshitat më të mirat. Turshit ishin spektak. Më të mirat në botë, po edhe aty kishte prap pa e hequr qimet e pulës, tek lëkura. Domthon fillim duhet me djeg, gjithmonë pula digjet në fillim që ti heqesh ato pjesën e pushit që ka ose të qimeve. Kështu që duhet me pas pa kujdes sepse janë shumë të rrezikshme. Është e rrezikshme sepse mund të mbinë edhe në bark. Në stomak. Seriozisht? Po seriozisht. Julio. Ata zbuloj se kush është i pari sonte. Ti po i zbulon. Por që përshje ishin të treja... Që të treja, atëherë shikues, që në fillim të misionit thashtë që Vesa vazhdon me qenë e para me 21 pik, Luli i dyti me 19 pik, ndërsa Ernesti i treti me 11 pik. Mirë po, sonte kemi lëvizje, dhe Antoni me Ernestin dalin të parët sonte. E je sigur? Julio, vesma, e, publik, mos keni nevoj mu emocionu, se nuk është në sigur se ona din ka njerë dhe mena. Julio, pa e marë miratim në tonë, në këzoj me dole. Hajde dhe njerë. Ja ka qëllu kësa rrada, ja ka qëllu. Hajde dhe njerë, që shra gove porës? Dijeme me ka. Bravo, urime, Ernest, urime. Bravo, jo, urime, urime. Anton, ti e mjeshtër. Për hajtë, tash edhe majerët, lumë familja që t'ka. Falimdeshëm. Tash, mësoja një taktik Ernestet të judos, ku kene me lëshu studion me taktikën e judios. Unë e kam harru, për shefin e kuzhinës, kam harru, unë e kam sielon belsiren belge për ju, është e prerë, krejt gati është në pjatë aty. Po, e vërtet, këtu e dëmë. Ajo është taktika judo? E ka gatu veta? Po, se kom dhenë fillim, me të me thënë që është mito. Po, me të me thënë që është mito. Ta është masi ka fitu, për meritor. Jo, që sa i meqëm, se ka dhonë fillim, abiden. Wow, a i shko që ja Gjulis një co. A e konë në Belgjik, kërë ke bo, e ke qenë në Shqipëri. Pa, jo, e kom punu ati për fillim. Pra ndaj, e ndjeva pak të shumë doa dhe më bëllësi për në fund. Me dorë, Gjulis, kek. Po, me dorë s'pas ka nevoj, kek. Hajde. Anton, si e le këtu pjatën? Po, është i punuar me dashuri vetëm për ju, që jeni më të mirë. O, pak të rëshirë. E, Anton, e ja. Tani mundemi shërby me kakao. Se i shërbej, one. Së qysh, elshon studion, për t'javim ka një. Të hungër të dalë. Të hungër të dalë. Hajtë ka një zonë, si shtë të qarë. Po, unë e kom pregadit këto. Te për e letë, ja u tregoj recetën në avu. Jo, a. Ja, po për du të të E kolegëve, ma avu në kamermanave. Se dhëmë pëjsh djetën. E bo, së. Ernestit, qysh, elshon, tërgoj, një taktik, hajde. Një ka fshon. Hajde, ka pak. Ernestin... Isa! Nalë një qëto kam mena? Une me Ernestin jemi shok. Po. Me Ernestin jemi shok edhe dolim për këto e studios. Po. A po e? Ustaj! Nate ka fri. Une e prita ljullin me këtë që kërë. Ava ty një janë se gjinonin. Ava veç qështë që që mërdo. Shef i bëf mirë. Qikues? A ka me doa i dyte... Albi me Vesën, apo Luli me Gencin? Trego ti se unë ja huqi. Atere, lash Vesën, sepse ishim munduar pak më shumë të kë përgatitja jo brokoli, jo salca, jo kjo dhe jo, më gupton?
jo spinaqi, edhe mendova që pjatën vendin e dytë me marr Vesa, edhe vendin e tretë Luli. Faleminderit. Sepse ishte pak më thjesht pjata e tretë. Hajde me kohën nga ty në studion dyt. Çat kohën, po hajde. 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 E akoma të du, flak po më del mu. Zemra lotim pikë. Na që kena hubë në fund. Hadi shto. Na kena hubë në fund edhe po mbesë në fund, asha? A dalë shto në mes. Hajde, on. Hajde. Ajna dytit. Tretët. A të tretët jem. I dyti është me pikë, Luli. Qysh e në shoni studio si të tretët? A, në studi, për kanë e pare me minut të shpia, nuk i kënë me pas pas në i harkalli me dalë, dalë me kuaj. Ta plëcër në dërë. E gomarë. E gomarë. Shikues, përfundoj edhe kjo epizod, me të vërtit ishim pjata shumë të lezeshme. Mësuam se si ta pregadisim kofshën e pulës së mbushur në formë të rolatës, shumë e lehtë, e shpejtë, dikush të kishe mbush me djatë, dikush me spanaq, e tjerë. Recitat i gjeni me njëherë në faqën tonë të Facebookut Pasion e Profesion. Pëlqeni faqën tonë. Edhe qëka, Gjulio? Ose Gjulio telefon, po edhe Gjulio ju të regon pas taj. Po do falenderu krejt për fund andërat e lirë, për flokët dhe grime që për kujdesën për mua, për ndrimi më i matë shikus, është për juve që gjithmonë jeni me edicionin Pasion e Profesion mundësuar nga Podravka. Mos ndroni Klan Kosovën, vazhdojnë programet e saj, e nëse bashku takohemi të hënën e ardhshme. Natën e mirë! Ky emision mundësohet nga Podravka.